Për herë të parë pas pothuajse dy dekadash, po shqyrtohen autorizimet nga Kongresi që justifikuan konfliktet në Afganistan dhe në Irak, të cilat ushtrinë më tej me angazhimet në Siri dhe Yemen, apo me goditjen ajrore ndaj generalit iranian Qasem Soleimani. Over 20 years. Për 20 vjet administratat e njëpasnjëshme kanë interpretuar dhe reinterpretuar tekstin e asaj rezolute për ta përdorur në vende të reja, të radhitura në një listë gjithnjë në zgjerim dhe me më pak lidhje me njëra tjetrën. Ky proces e ka përjashtuar Kongresin nga përgjegjësia e tij themelore për të vendosur për çështjet e luftës dhe paqes, thot ligjvënësi Mix. To decide issues of war and peace. Sipas kushtetutës amerikane, Kongresi ka fuqinë të shpallë luftë, por autorizimet e përdorimit të forcës ushtarake të miratura në 2001 dhe 2002 u dhanë presidentëve amerikan autoritet të gjerë për t'u angazhuar në vende të tjera. Presidents increasingly go it alone. Gjithnjë më shumë presidentët veprojnë vetë dhe i tregojnë Kongresit minimumin e mundshëm të veprimeve ushtarake. Presidentët dhe juristët e tyre përdorin një rezolut 20 vjeçare që autorizon përdorimin e forcës për të justifikuar veprimet e tyre. Nëse nuk bëjmë asgjë, nuk duhet të befasohemi nga rezultati, thot ligjvënësi McGovern. Debati u ringjall këtë muaj pas tensioneve mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit. Shtëpia e Bardhë sinjalizoi se është e gatshme të punojë me Kongresin për të shfuqizuar këto autorizime dhe për të krijuar kështu një kuadër më të ngushtë. They should include concrete consequences. Duhet të përfshi pasoja konkrete, si ndërprerja e fondeve, duke i paralajmëruar presidentët dhe zyrtarët e ekzekutivit që në fillim, se nëse nuk arrin të marrin mbështetjen nga Kongresi, atëherë financimi skadon, thot profesore Ingber. Përpjekjet e mëparshme për shfuqizuar autorizimet janë përballur me kundërshtime, jo vetëm nga presidentët e të dyja kaheve politik, por edhe me kritikat e republikanëve, se një gjë e tillë mund të dëmtojë aftësinë e Shteteve të Bashkuara për të reaguar ndaj rrezikut të terrorizmit. We have the same goal here. Kemi të njëjtin objektiv, thjesht kemi mënyra pak të ndryshme për ta arritur. Duhet të shmangim termin luftra pambarim, pasi nën kupton se angazhimet tona kundër terrorizmit janë të paligjshme dhe të panevojshme, thot ligjvënësi McCall. Kur ishte senator, zoti Biden punoi për një mbikëqyrje më të madhe ndaj autoritetit të presidentit për luftë. Tashmë që ai gjendet në shtëpinë e Bardh, është krijuar ndjesia se Kongresi mund të rivendos kontrollin ndaj një prej përgjegjësive të tij më të rëndësishme. E shikoj si një përgjegjësi themelore për ballë publikut amerikan për ta mbajtur presidentin përgjegjës për arsyetimin që parashtron, thot ish juristi Bauer. Tashmë në Senatin amerikan është paraqitur propozimi për të anuluar këto autorizime të dhëna dekada më parë.